Rroka ndryshimesh në policinë e shtetit. Në prag të zgjedhjeve të përditshme parlamentare, policia e shtetit është përfshirë nga një valë gjurmë ndryshimesh që ka prekur si dritorinë e përditshme ashtu dhe kryerët e 10 qarqeve në vend, duke lënë të pandryshueshme 2 qarqe, Dibrën dhe Kuksin. Lëvizjet mbajnë firmën e drejtorit të përditshëm të policisë së shtetit Haki Çako dhe në njoftimin zyrtar të policisë, thuhet se vinë në funksion të nevojës për të përmbushur sa më mirë prioritetet e rëndësishme që ka policia, një prej të cilave është dhe garantimi i zgjedhjeve të lira e të ndershme në zbatim të detyrimeve që përcakton kodi zgjedhor, si dhe lufta kundër trafikut të drogës dhe veçanërisht kultivimit të kanabisit. Ndër emrat më të spikatur që ndryshojnë janë ato të drejtorit të përgjithshëm të krimit organizuar që pas largimit të Ardian Çipës do drejtohet nga një ish varës i tij, Dajet Faskaj. Lëvizja e kreut të policisë së Tiranës ku në vend të Ervin Hodajt do drejtohet tashmë nga ish drejtori i përgjithshëm i qarkullimit Ardi Veliu. Lëvizja e drejtorëve të rrethave të tjera si Dursi, i cili pas largimit të Perlat Çullhajit do të drejtohet nga Alfred Çepe. Vlora ku në vend të Jael Çelës është emëruar Gentian Shehaj e Gjirokastra ku ikën Arianita Rapi dhe emërohet Lorenz Papagnika. Ndryshime ka pasur edhe në rrethet të tjera si Firi, Shkodra, Berati ku kanë ikur drejtuesit. Ndryshimet kanë përfshirë edhe sektorë të tjerë në nivel qendror, si drejtorinë e kufirit të emigracionit, u është larguar Gens Merepesa dhe është emëruar Aida Hajnaj, si dhe drejtori forcës lëvizje operacionale, që u drejtohet tashmë nga Sokol Bishga, ndërsa Niko Brahimaj është emëruar drejtor në drejtorinë e hetimit të krimeve të rënda. Por këto janë vetëm ndryshimet e para në policitë, të cilat pritet të pasohen dhe me të tjera në ditët në vijim.